Lajmet e rrezikshme gjithnjë më tepër janë prezente në vendin ton, por edhe më gjallë. Mediat online luajnë një rol të rëndësishëm në informimin e opinionit, po ka edhe prej tyre të cilat e dezinformojnë atë. Së fundmi është publikuar edhe një libër pikërisht për këtë, nga Berat Azizi, i cili është në studio me mua. Berat, përshëndetje edhe mirë se erdhat. Përshëndetje, faleminderit për ftesën, mirë se gjetëm. Faleminderit. Në këtë libër, gjithashtu, ka edhe opinione dhe shkrime nga gazetarë të shumë, ndërta është edhe Destan Jonuzi, gazetari Destan Jonuzi, i cili është edhe redaktor në gazetën Koa. Destan, përshëndetje dhe faleminderit që jeve së bashku me ne në këtë mëngjes. Përshëndetje, faleminderit për mundësinë. Do ta filloj tani emisionin, faktikisht bisedën me autorin e librit. Berat, titulli i librit është Lajmet e rrezikshme dhe mediat në gjuhën shqipe. Na tregon rreth piknisjes asaj që të shtyri të botosh këtë libër. Kohët e fundit, më thonë, sfida kryesore, jo vetëm medjave, por edhe shoqërisë, me një fjalë edhe demokracisë, janë lajmet e rrezikshme dhe ballafaqimi me to. Pasi unë vazhdimisht kam punuar edhe gazetar aktiv, edhe në kohën kur mediat online thuaj se nuk ekzistonin fare dhe gazetaria u bëhi në një farë mënyre shumë më efikase, shumë më argumentuar dhe shumë më objektive dhe nuk kishte kërcënim nga lajmet e rrezikshme. Duke u nisur nga kjo se sot lajmet e rrezikshme depërtojnë në çdo shtëpi, në çdo studio, në çdo tek çdo njeri edhe në çdo institucion dhe është një kërcënim serioz pasi lufta kundër lajmeve të rrezikshme është shumë më e ngadalt dhe shumë më jo efikase për shkak të shpejtësisë dhe globalizimit të IT teknologjisë, do të thoja. Duke u nisur nga ky aspekt në bashkëbisedim edhe me disa kolegë, bëmë një projekt dhe aplikuam në Ministrinë e Kulturës dhe falë atyre, dhe më thënë, ata mundësuan financimin e këti libri. Dhe librin e kam ndarë në dy pjesë. Është pjesë e parë lajmet e rrezikshme dhe mediat në gjuhën shqipe. Këtu përfshim, më thënë, sfida kryesore lajmeve të rrezikshme, si të shmangim lajmet e rrezikshme, si të arrim të ngadalësojmë për hapjen e këtyre lajmeve të rrezikshme dhe si të arrim të prekim në masën apo opinionin që më shumë të merret me lajmet reale, me lajmet objektive, me lajmet të cilet të bazohen në di, më së paku në di burime, ashtu si që është edhe parimi themelori gazetaris, dhe kapitulli i ditë është intervista dhe analiza me gazetarët, do të thojmë me gazetarët më të njohur, të cilët janë rrekur kësaj pune. Në mesin e tyre është edhe Destan Jonuzi, gazetarë në gazetën Koha, dhe mund të them se gazeta Koha është ndoshta i vetmi medium momentalisht që botohet çdo ditë, medium i shkruar dhe që po mundohet t'i bëj ballë kësaj sfide, pra me lajmeve të rrezikshme. Ashtu. Me të zgjuarit në mëngjes me hapjen e celularit, hyrjen në rrjetet sociale, me njëherë do të hasim në ndonjë lajm të rrem. Para se të flasim rreth përmbajtjes këtij libri, të cilin e keni shkruar, Destan, hasti lajme të rrezikshme shpesh dhe çka mendon, cili është opinioni yt në lidhje me këtë? Pse publikohen këto, çfarë qëllimi kanë dhe çfarë përfitojnë ato duke gënjur opinionin? Shiko, duke marrë parasysh se unë jam pjesë e një media të etabluar tani më tradicionalisht profesionale, e cila kryesisht lajmet i publikon që janë të verifikuara dhe në të shumë të në rasteve që bëjnë bujnë opinion. Për neve primati profesionalizmit dhe i ndeshjes më shumë burimeve dhe verifikimit të lajmit është parimi kryesor i menaxhmentit të gazetës. Duke u nisur nga ajo se ne kemi një si parim kryesor të punës këtë, ju bashkangjita edhe projektit të Beratit me arsyetimin se ki projekt do të shërbej në edukimin e jo vetëm të gazetarëve të cilët meren me lajme të paverifikuara, por edhe të opinionit më të gjërë. Thotë, ne si gazet në këtë pjesë kemi bërë shumë shkrime, kemi qenë edhe në rjetë në disa projekte të cilët kanë pas të bëjmë pikërisht me lajme të rrezikshme. Kështu që lajmet e rrezikshme janë si pasojë e mos verifikimit të informacionit nga ana e
disa medjave të cilët nuk janë edhe të etabluara në tregun medial në Maqedoni. Kështu që si parim kryesor I gazetës son, por edhe I çdo media e cila pretendon të jetë profesionale, duhet të jetë verifikimi I lajmit, gjë për të cilën ne kontribuojmë shumë dhe japim maksimumin që gazetarët tanë që janë brenda redaksisë gazetës Koha të jenë në vime këtë postulat kryesor të cilën e ka menaxhmenti I gazetës. Berat, na tregore të përmbajtje së librit në titull është edhe faktikisht media në gjuhën Shqipje. Na flitë të rrëtë kësaj, në qëfar asot son kjo? Janë vetëm mediat në gjuhën Shqipe të cilët prodhojnë lajme të rejshme? Apo... sot lajme të rejshme prodhojnë të gjitha mediat. Mirë për ne jemi ndalur këtu në hapsirën tonë, në Maqedoni. Ka një, të thosha opinioni, apo një masë shumë të vogën, dërse numri I medjeve është shumë I madhë. Dhe përhapja lajmeve të rejshme është te masë, dhe më thonë edhe pak media kemi që, si që përmendit e stanit e tabluar nga jo objektive, dhe mediat elektronike, si dhe mos portalit, sot janë të mbushura me lajme të rejshme, apo si që I thonë tani fake news. Thënë të hapish celularin në mëngjes apo internetin, në një portal me njerë balafatjosh me një lajmë të rejshëm. Dhe më e keqja është se të gjithë media tjera, apo portalit tjera, bëjnë copy-paste lajmin e rejshëm. Dhe këtu nuk kemi asë një verifikim të informacionit. Kemi pasur raste edhe në mediat shqiptare këtu, që më në thonë lajmë të rejshëm ka qenë përmendi këtu edhe Ministri Arsimit në 15 maj ka qenë, që nesër fillon viti shkollo. Më thonë, atë lajmë të rejshëm nuk ishtë asë një informacion nga zyrtarët, apo nga kompetentit e ministrisë, apo edhe të pushtetit lokal të cilet janë menaxhues të shkollave fillore dhe mesme. Më thonë, lajmë I mori dhe në sa që të gjithë nxënësit, fëmijët, ku ti takosh, të thonin se nesër do filloj shkolla. Pastaj demanti, dhe më thonë, demanti është, nuk e ka efektin që e ka lajmi I rejshëm. Para të shkak ne duhet të parandalojmë për hapjen e lajmi të rejshëm. Unë jam munduar në bashkëpunim edhe me kolegë, më thënë që si të arim kjo të tjetë një piknisje këj liber, më thënë lajmi të rejshëm, dhe ne të zhvillojmë dhe të përhapim më shumë dhe të përnojmë me projekte tjera që të arim më deri të këmasa në një farmaniri të edukujmë ata, se lajmi I rejshëm ndoshta në aspektin ekonomik dhe propaganduës, për një rëmpallë ka efektin e duhur dhe banë të qëllimshme, mi pa për opinioni dhe për masën janë shumë të dëmshme, si të mos në kone tani kur jemi në një kohë krize shëndetësore të gjithë shoqërisë. Destan, në këtë libër janë përfshirë edhe shkrimet tua autoriale. Na tregon se çfarë ke shkruajtur konkretisht? Shiko, Berati ka përfshi disa temat që I kemi trajtuar ne dhe po I trajtojmë në vazhdimësi. Pikrisht ka të bëjë këtu me rolin e politikës në krijimin edhe e lajmeve të rëndësishme, që mendoj që politika ka një dozë të kohëgjat të madhe ndikimit në krijimin e lajmeve të rëndësishme, për arsye se jo vetëm në Maqedoni, por edhe në rajon, thuaj se të gjitha partitë politike krijojnë para zgjedhjeve, gjatë cikleve zgjedhore, portalet ashtu quajtura, të cilët thonë se janë media, mirë po nuk janë mediat etabluara dhe plasojnë lajmet të cilët kanë për tendencë të diskreditojnë oponentin politik. Çështja tjetër është analiza që I është bërë ndikimit të lajmit të rrim në shoqëri dhe sa është shoqëria dhe qytetari edukuar për ta njohur se cila media po plason lajmë të rrim dhe cila media po plason lajmë të verifikuar. Kështu që referenca e qytetarve për lajmet profesionale të verifikuara sigurisht që janë mediat si Gazeta Koha dhe disa mediat tjera që me vitet të tëra kanë kontribuar që të ruajnë këtë epitet të profesionalizmin, ndërsa sa I përket portaleve dhe plasimit të lajmeve të rreme, besoj që duhet punohet më të ja për ne si media kontribuojnë shumë në atë pjesën
edhe në bashkëpunim me disa institute që merren me çështjen e profesionalizmit mediave dhe edukimit gazetarëve dhe njerëzve, opinionit publik, kemi kontribuar shumë që të arrim pikën kryesore të eliminimit të njohjes së lajmeve të rreme. Pikërisht në kontributi in është fokusuar në atë që të edukohen qytetarët, njerëzit, opinioni, lexuesi, shikuesi dhe të njohse cila media plason lajmë të verifikuar dhe profesional dhe cila media plason lajmë të pa verifikuar dhe të rrem. Besoj që në Maqedoni është pak më lehtë se sa në vendet tjera të botës për të verifikuar se cilat media plasojnë, për arsye se në të shumtën e rasteve portalet që plasojnë lajme të rreme nuk kanë edhe strukturën organizative të vetë portalet, mos të medias, për arsye se nuk kanë as impresume, as adres ku mund t'i gjesh ato, as adres ku mund t'i gjobitish ato. Në të shumtën e rasteve lajme të rreme plasojnë portalet që nuk janë të regjistruar, as në regjistrin qendror të domeneve në Maqedoni, as në këshillin për etik të medias në Maqedoni, as në këshillin e medjave profesionale të shoqatës gazetarëve të Maqedonisë. Kështu që në një rrethon kur kemi një portal të krijuar me një software në Rusi apo një software tjetër, lindin edhe dyshimet e ndikimit të geopolitikës në krijimin e lajmeve të rreme në Maqedoni, me qëllim dhe tendencë që të aplikojnë politikat e tyre destruktive. Ndikimi rus e ka bërë vetën në Ballkan dhe kështu që shumë e rëndësishme është për ne si gazetarë që të krijojmë hapësirë për edukimin e opinionit publik për të njohur dhe verifikuar cili është lajmi i rrem që në të ardhmen mos ndodhë sikur rasti që përmendi Berati, që t'i besojmë një media që plason lajmë se nesër do të fillon viti shkollor dhe të demantohet, pas taj kemi pas gjatë fushatës edhe lajme të rreme për ministrin për çështje evropiane Bajar Osmani, atakime të pozitës dhe opozitës për çështje të pa verifikuar dhe të plasuar as informacionet të cilët kanë dalur më pas që nuk janë lajme të vërteta. Lajmet e rreshme më tepër lulëzojnë edhe në vendet me multietnike, do të thonë ku ka etnitete të ndryshme, ku krijon edhe përçarje, por edhe tensione. Por gjithashtu lajmet e rreshme i hasim shpesh edhe në fushata zgjedhore, do të thonë ku portale të ndryshme, siç thatë edhe ju, të paverifikuara shpërndajnë lajme, aktivistët tensionohen. Sa kjo e dëmton shoqërinë, por edhe vendin? Këto në do të nisëm nga jo se në vendet multietnike. Qëto e në lamet e rrishmet pranishme në vendet multietnike, si Maqedonia nuk janë vetëm në cikles gjedhore, për janë në gjithë kohës. Thanë ajo propaganda pro edhe propaganda kundër bëhet nga aktivistët. Mirë po mediat duhet të jenë dëvëdishme se nuk mund të bëjsh lajmë ka një postimi një aktivisti, nëse ai ka një akus, apo një prononcim, apo një deklarat, apo një ish ministe, më thanë thjesht një kritik, nuk mund të bësh lajmë nga një aktivist nëse nuk e të verifikuar lajmin. Ne edhim se gjitha këto që bëhen propagandat nga aktivistët, apo nga këtu ndodhë që edhe nga institucionet, qoftë nivellit lokale dhe shtetëror, bëhen propagandat tila, për prapë është punë e medjave që duhet të klasifikoj lajmet. Lajmet klasifikon në bas të rëndësis, në bas të opinionit se kujti drejtohësh, cilën mas du të përfshy këj lajmë, do me thonë, dhe ati duhet bëtë vetë media, po redaksia duhet bëj klasifikimi. Dhe në anët tjetër, si që përmendit destani është vështirë të klasifikush, kur shumica e portalëve nuk kanë redaksin, nuk kanë zyrë, nuk kanë selin e tyre, ku ndodhe, nuk janë të regjistruar, mirë po përfundimisht është debatuar shumë këtu për një liqë, për lajmet e rreshme dhe unë jam pro kësa ide që të krijohet një ligj për një kontroll, jo për parandalim të fjalës së lirë, por për një kontroll të
cenimit të së drejtës o njësë njerëzve. Më thënë se në me një lajmë të rejshëm, ne cenojmë intereset e një masë, një shëqërije, por qoftë edhe intereset e një individi, dhe kjo është, për mendimi tim, është një vepë. Dhe këtu ne duhet të orientohemi më shumë, dhe më thënë, si ti klasifikojmë lajmët e rejshme dhe lajmët reale, dhe si ti klasifikojmë media. Dhe më thënë, ti futim në atë kanalin e medjave të sinqerta, reale, të regjistruara, dhe në anë tjetër, me sigurim me kohë dhe medjat të cilët nuk do t'jenë të regjistruara, nuk do të mund të funksionojnë këshu në të zesë gjithmonë, nëse kemi një liqë. Pikërisht tani edhe në kohën e pandemisë kemi hasur lajme të rëme, themi edhe për 5G-n, për të cilën edhe popullata e mori sikur tragjike, se do të na vrasin, do të na bëjnë, dhe me thonë, kishte lajme të atila. Unë për këtë kisha në studio edhe profesorin e nderuar Shpëtim Latifi, cili ka specializuar pikërisht për jetët, dhe ai e demanton një gjë të tillë. Dhe me thonë, thotë që ajo 5G nuk dëmton shëndetin e qytetarve dhe se lajme të tilla janë të rrimë. Dhe me thonë, si e vlerësoni këto lajme, dhe me thonë, si e vlerësoni dhe duhet që me njëherë të demantohen që mos të përhapen në atë shpejtësinë e duhur, edhe pse nuk mundet edhe të demantohen atë shpejt sa përhapen. Dhe fakt, këtu nuk duhet të parandalohen se demantohen. Këtu thjeshtë nuk duhet të besoj opinioni, nuk mund të flasë unë për 500 që nuk jam një ekspert i teknologjive, thënë ose dikush tjetër flet një, as ekspert i mjekësisë nuk jam që të flasë unë, virusi është i pranishën në Maqedoni, nuk është apo mënyra për hapjet. Edhe shumë me kanë qenë institucionet, më thënë që ndiqen rekomandimet e institucionet, si që Komisioni Shëndetit Publik të në Maqedoni dhe institucionet tjera shëndetësore. Thënë këto opinioni duhet të përfundimisht, edhe këtu duhet të merim atë që përmendëm, fillim të edukohet të masa, thënë nuk mund të flasë për 5G unë, që nuk kemë ekspertsa dhe më tonë shëndetin një. Ato ishin, thjesht ishin një propagandë nga media që për të pasur sa më shumë klikime. Sigurisht edhe duhet të demantohen nga media serioze lajmet të tila. Ato si e kisha edhe ide, dhe me thonë demantohen që mos përhapën dhe opinionit të informohet drejt. Ermend, inercioni lidhën me COVID-19 në opinion është kryuar paksa i frikshëm për arsjet e panikut që kryuan institucionet në fillim, lidhur me informacionet e pakta që e epshnin qytetarët. Sa i përket asaj se 5G edhe lajme tjera që u plasuan janë fake news ose nuk janë fake news, ne që në fillim të krizës, dhe thotë si media, e kemi vendosur si princip që të plasajmë vetëm informacionet të cilët do të dalin për institucioneve relevante, Institutit Shëndetit Publik, Ministrisë Shëndetësisë dhe qeverisë në tërsi, duke i përfshirë dhe drejtorit dhe inspektoratet shëndetësore. Kështu që duke e mbajtur këtë parim, çdo media do t'i ikte dhe plasimit të lajmit të rrim. Më tepër për 5G lajmet janë liferuar në rrjetet sociale, sa më kujtohet, duke plasuar video dhe fotografit caktuara për ngordhje në shpenzë dhe e kështu me ratë. Nga aty është kryuar një farë show i pa nevojshëm, për arsye se tema është do shtrajtuat ndryshe, mirë po ne, si media, që në fillim duke pas parasish trendin e përhapjes e lajmit të rrem dhe duke pasur parasish fuqin ton mediatike që mund të ketë ndikim dhe lajmin të plasot edhe në shumë media tjera, kemi vendosër që ti plasojmë vetëm lajmet që dalën prej institucioneve zyrtare të vendit. Kështu që duhet një selektim, një edukim dhe besoj që shumë është e fëqishme. Ajo që ju intereson shikues vërë se si ta dalojnë ato një lajmë të rem nga i vërteti apo të vërtet nga i remi? Si ta dalojnë? Në bas të analizës e divit që e keni bëjë ju. Ka shumë mundësi, por mundësia e parë është ato shumë letë mund të dalojnë. Nëse një lajmë që përmendëm, pasi morëm shembol 5G me ngordje në shpenzëve në një rajon. Thënë një, atë lajmë kam lexuar edhe une, pas të u publikua edhe në disa portale, dhe me thamë. Nuk kishtë asë një burim ati, dhe me thënë një foto me ditre shpenzë të ngordra, që mund të ndodhin rastësish, mund të bëje gjithë do kush një foto,
Thënë, na atë lajmë nuk ishte asë një borim të informacionit, dhe më thënë, asë të ndonjë veterineri, asë të ndonjë ekspertit a IT teknologi, dhe më thënë, thjesht një lajmë. Sikur të postoj sot një lajmë se ndodhe një aksident i rëndë komunikacion, dhe nuk e asë një borim qoftë shëndetso, qoftë të policis, apo qoftë komunikacioni. Më thënë, edhe thjesht, e këto, më thënë, opinioni duhet të daloj dhe dita, ka mundësi që të gjurmojnë në ditë remediume, të cilet janë më serioze, dhe nëse a i lajmë nuk është në ato media, që janë më serioze dhe janë media nacionale, atëhere, dhe më thënë, nuk duhet të abisoj atë lajmë. Thënë, ka edhe mënirën e dytë, nëse nuk arrin të kuptoj këtë pjesën e burimit e informacionit, që nuk ka është në një lajmë nuk ka, mund të marë pjesën e dytë, më thënë, të gjurmojnë në mediat nacionale, të cilet kanë gjithat strukturë, dhe janë të regjistruar edhe i përmbahen në principit e lajmit objektiv, dhe më thënë, e kanë edhe mënirën e dytë më të lehtë. Nëse gjurmojnë në një portal, nuk është asgjë, nuk humbën kohë të gjurmojnë dhe në dytëre media tjera, nacionale, nivel nacional, po qoftë edhe në ato ndërkombëtare, nëse ka një lajm që përfshin mas më gjërë. Sigurisht. Po, çfarë duhet të ndërmerret sipas jush, që njëherë për gjithmonë këtyre lajmeve t'ju jepet fund dhe opinioni mos të zhgënjehet çdo ditë? Shikon, është shumë e rëndësishme se aty është edhe esenca e gjithë kësaj, për Maqedoninë se trendi i lajmeve të rëndë vështirë është që do të ndalet, për arsye se do të vazhdojnë se është një trend botëror, dhe mediat më serioze në botë kanë ra prej lajmeve të rreme, dhe ndikimi i lajmeve të rreme po shifët që është i fuqishëm edhe në fushata elektorat, mirë po ka edhe ndikimi në saj në rezultatet përfundimtare të zgjedhjeve. Kështu që geopolitika në atë aspektin global po e bënd vetën përleshja mes Rusisë dhe shteteve të bashkuarat Amerikës, ndërsa sa i përket Balkanit dhe rajonit, konkretisht edhe Maqedonisë e Veriut, të ne do të egzistojnë. Besoj që edhe në të ardhme për arsye se bota virtuale është pak ma fështire kontroluar nga media tradicionale, si që është gazeta dhe televizioni e radio. Kështu që do të egzistojnë, mirë po esenca kryesore dhe debati duhet të fokusohet në edukimin edhe të kuadrit profesional të gazetarëve, por edhe të opinionit publik për të njohur lajmin e rrem dhe për të verifikuar median profesionale. Besoj që në këtë drejtim, që fse punohet në këtë drejtim, punon Instituti Maqedonas i Medjave shumë në edukimin e opinionit publik, mirë po edhe në edukimin e të shkruarit dhe njohjen e desinformatës gazetarve, kështu që besoj që në këtë drejtim qofse fokusohet i gjithë potenciali, duke përfshirë këtu edhe shoqatën e gazetarve të Maqedonisë dhe të gjithë të involvuarit në krijimin e politikave të gazetarisë të Maqedonisë, besoj që edhe ligji do të bënd të vetën qofse kemi një ligjë mbi mediat online, mirë po edhe vetë organizimi mbrendshëm i gazetarëve dhe medjave për të edukuar strukturën e mbrendshme, mirë po për të edukuar edhe për të plasuar informacionet dhe të opinioni publik për të njohur një lajm të rrem nga i verifikuari apo profesional dhe një media nga një media e cila funksionon për një kohë të caktuar sezonale, për qëllime dhe interesat të caktuar, edhe një media e etabluar e cila funksionon me vitet e tëra, dhe ka në të cilën janë është shpenzuar djerës, mund, profesionalizëm, atërë do të thotë shumë letë është për të verifikuar një lajmë, është i rrema, po nuk është i rrema. Unë këto do të shtoja dhe në këta aspekt, më thonë, është një mënyrë dhe fuqizimit të medjeve serioze. Dhe më thënë, ne dim se gjitha këto kompani qytetërore dhe shtetin dajnë shumë të mëdhaja për reklamën. Më thënë, një fuqizim i medjave serioze, medjave të cilat kanë kapacitet të plot, kanë kuadër profesional, më thënë, do të ndikoj në fuqizimin e tyre dhe kjo do të bëjë që mediat e vogla, më thënë, të humbin në konkurencen e tyre dhe me automatizëm, më thënë, do të zhduke një pjesë e tyre. Thënë, fuqizimi është baza kryesore. Nëse ti një fuqizon një portal që funksionon vetëm me një person, atërëm është shumë e qarë se lajmet e rejshme të dikesh gjithë do ditë të plasuara. Bra, unë të përgëzoj për këtë liber.
për këtë botim që keni bërë, me vërtet i duhur në kohët e sotit, pasi që bukur mirë e dim se çdo ditë plasohen, hasim lajme nga më të ndryshmet, të rrejshme dhe opinioni dezinformohet dhe krijohen ato hutit, të inkurajoj që të vazhdosh edhe në të ardhmen të punosh edhe libra tjerë, gjithashtu edhe destan. Ju falënderit që ishit pjesë e misionit tonë dhe ne do të shihemi në ndonjë rast tjetër. Të nderuar të rishikues, tani do të shkaputemi për pak kohë dhe pastaj do të rikthehemi sërish në studio për të vazhduar edhe me mysafirën tjetër, të cilin e kemi paralajmëruar më herët.